Si është bo virale të hapja dy shkolla, prunimi dy shkollave në Podujev, edhe gabimit dëtyrës nga kriministri. Shishme një moment që është e për masa, e drejtë edhe ju gabimin edhe s'ka ndodhi. Se vazhdo me s'qenë pak. Selin gabim. Ue. Nuk gabon a ku gabon kriministri. Për te i satires, ishte një atmosferë shumë e mirë inaugurimi i dy shkollave të reja për nëzënësit, shkollat ku kanë mësu fëmijët deri me djenë në Podujev, kanë qenë shkolla shumë të vjetrat, një cilësie shumë të dopte dhe kushtet për fëmijët tani janë shumë të mira. Ndërkaq, për te i humori, dhe me thënë, kryeministri e pat një sqarim të vetin për këtë, edhe i dha të gjitha detajet, por unë konsideroj që është një gjë shumë e mirë që u diskutua kaq shumë për matematikën, edhe e mira gjithë kësaj është që për ekuacionet me një të panjohur tashmë din shumë më shumë.